Në kushte një kështu si me akrobatizëm me kështu. Po me mbiemër Orfej ka qenë cirku Orfej. Sepse ne kemi një cirk në Britani që është cirkri i diellit, që është cirk di sole. Po e kuptoj. Po është kështu me kërcime. Po edhe kjo ka qenë kërcime balerine, aty ku isha unë ishin gjithë balerinët e Mediasetit e çfarë ka pas, ka qenë Ilir Shaqiri, ka fit. Është një personazh i njohur, do balerinë e njohur, do shqiptar që është në Itali dhe ka fituar edhe Big Brother VIP 1-shin. Po, më e mend atë, po e kam pasur. Dhe aty pastaj un aty kam qenë pa dokumenta sepse kam qenë 16 vjeç minoren, po kam qenë i vogël. Dhe nuk më një muaj merë rrogën, 2-3 muaj jo. Një muaj merë, 2-3 muaj jo. Pastaj pas një incident në Sanremo Italis tek këmba, më thoi gishti komplet në sken. Pastaj ku kërcim në neve, s'ka qenë sken, ka qenë një sken, nuk e di me çfarë bazamenti poshtë, me tallash. Tallash ishte ai druri i grirë, që aty ishin elefantët, kuajt, tigrët, luanët, ka qenë tipike, po, i presuar, por nga hecja e kuajve krijonte valzime. Tash më duhet kryesisht baleti aty. Aty që lloj pasaj, jerm ka i kavile, kështu, kupton? Pastaj në një moment pasaj ka i gishti kampas. Aty u thy gishti, u paralizova deri te gjuri, a vun këmën korrent. Duhet marrë një 3-4 muaj regjim, kur punon jashtë pas në kapitalizëm, pa dokumenta kështu, më tha pronarja ti tha të punosh, apo dhe ikë Shqiprim. Unë ma të këmë në ojnë të rukaq, akoto me dhimpje, bëja dy shfaqe në ditë, kur kam qenë pasaj në Napoli, aty përfitohë nga rrasë e mi familje kështu, Napolitani që doktor kë burri, i tha shu që kam halën, i tha shumë, qaloj, kam dhimpje kështu, mori e i, buri një vizitë, tha ti tha nëse nuk operohesh, tha, ka ngrënizot këmë dhe mundet pritë, tha, sepse këtë kockën e thyrë, tha dhe kështu. E lash punën fare këtu, me shumë lek pa marë, rogat të mbartur, akoton pa marë, u operova o bëra, u dhe drogë këtheve në Shqipëri, përsa dhe doja 5 vjetë amreja venën. Po. Dhe me thënë aksident shumë ma dhe gudja. Po, më kushtoj pak muja, me thënë drejtë. Po, zvitas janë pak me hum në karjerë në baletit, janë? Jam këthyrë në Shqipëri, pastaj e ka qenë vite atërë të të mërshë në Shqipëri, pas një gjë vite të 95, 90, 2000, që ndodhë dhe 97-a, rëmuaj gjyshlu civile, një të meri madhë. Në vitin 2000, pastaj, kam filluar punë televizion. Dhe pse në të kushtet vështira, pra punojme vetën time. Televizion, pastaj, kam bërë 20 vite karierë, televizive artistike, mirë të mirë, të ndrejtën. Tuk e formuar shumë balerinë, shumë artistë. Një jetë të bushur me plot gjera, Franceska, me të ndrejtën. Sa bukur. Dhe pse unë këtu... Ti nuk di se ke jetuar edhe largë, nuk është se ke edhe shumë informacion. Qajnë të këtu din gjera për mua, se një femi. Se dhe unë jetën e kam bushur me shumë gjera. E kam një loj Big Brother jashtë, edhe se unë të nuk flasë shumë. Me të në të drejtë nuk kam të gjuar për ty, më për para. Nuk kam shumë njohuri për karierën të ndë, po të kam njohur si dhe me Gracian, dhe me ty, dhe me dhe për profesionin tuaj, se kam shumë admirim për baletin dhe kam shkuar shpesh në Britaninë e Shfaqit të baletit dhe më kanë interesuar shumë këto gjëra këtu në Shqipëri, kështu që...